Të komentu pa lidhje. Pjedh rofsha. Hap room me diamant, thot. Pa i ka qifsha diamantin mbyll. Rrini order, kopila. Ah. Që kjo ala dhe shqiptare. Ja unë kësha pjellin. Ha, më që kemi? Qa bone? A je mirë? Mirë. A je e Kosovës apo Shqipënisë? E Shqipnis. E Shqipënisë përna Shqipëni. Po. Qa veni Shqipëni? Mirë ditë. O, mirë ditë, pasë patriotë më i drejt. Se dhe ti mirë ditë si je? Jo, jam po kjo. Pa diti se puka me mirë ditë një afër. A ke le mirë ditë apo ke le ku në vend tjetër? Jo më kam lind në Greqi. Në Greqi. Qofsh me jetë. Respekte. Rafsh edhe ti. Kena shok, kena shok të mira, kupton nga mirë dita. Mësa ne mirë dita me pukën që të jena më gjitha, kupton. Dera derës. Janë në afër. Asha ti e rrita ne s'di mirë të Prit, gjonë, apo? prit, prit. Ti origjinën e ke prej Puke? Unë kam lem puk. Jam djalë pukjan me zemër luani. Kam lem puk banues në Po ndodh. një sekond, një sekond. Një sekond. Po, dy A e ke sekonda. Origjinën prej Puke. O, kam lem puk, o i vajz. Po, a e ke origjinën? Se dhe unë kam lind në Greqi, po s'jam greke. O, i vajz, kam lem puk. Unë kam dal pri asajt nënë seme në puk. Po, edhe unë kam dal prej asaj të nënë theme në Greqi. A jam greke jo, s'jam greke? Po mirë, ti e ke origjinën për mirë dite, po unë jam pukjan, nuk jam me origjinë pukjan. Po me Unë çfarë jam origjine pukjan, je dem pra? pa pa dem pukjan. Po me çfarë origjine je? Te shqiptari jena, po s'po merrna vesh. Origjina ema pukjan, edhe kam lem puk. E për atë thuje. Shnet, fjalë e vërtetë, edhe ky që ti afër është. A kupton? Çe ke bënë gjatë bukur, se të kam po, ki dalë një 2 3 herë, 4 herë, 5 6 herë në live. Babe. Zotën po. Unë Po s'kam çfarë bëjmë, ku s'jam unë live në TikTok, unë rrikon. Unë ty s'kam pas ja. si herë. Spanja, ose më ke pas si herë. Mm Veç, veç të kam po kur të kam bë meme më duket. Po, më pas ke pa mi fjalë. Kjo ka rëndësi. Po se maj mend fiks, se nuk e gjoj se flisni shumë shpejt. Edhe se kuptoj shumë mirë shqipen, a kupton? Po e kuptoj atje. Sa vjeç je ti këtë me të pyetur, pse e vogël dukesh, sa je ti? 18, 18. 18, do bësh 100. Rofsh. Ka gjë, nga, për rëndësi ka se më pas ke pa. Rëndësi ka se pas ke pa. ti. Jo, unë të kam pas, unë i shoh, unë. Unë e pa pse pavarësisht se jeni nuk jeni shumë audiencë madhe, unë i shikoj njerëzit, a kupton? S'ka thoj pse me pas audiencë do të më të pa. Ato.